Përshëndetje të dashur me që jemi këtu prapë sot me mua, Alisën, dhe sot kemi ardhur tek Future School. Gjithë gjilanasit e kanë dëgju emrin Future School, po qka ka në Future School, në betë të ashojnë me mësafirën e fëtuar për drejtoreshën në Future School, Festa Shabani Tahiri. Ale, përshëndetje Festa, faleminderit shumë që ke pranu sot me qenë me mua dhe me diskutu bashkë rreth Future School. Është bërë tani gati 2 vite prej kur e ke hapur dhe besoj që eksperiencat janë të ndryshme, cilat tash kemi do edhe së bashku. Patjetër, faleminderit shumë Alisa dhe Sofi Tujçe, na keni përgjithë neve në qytetin tonë që të vini edhe të bisedojmë edhe ma shumë edhe mindo patjetër përvoja tona ndryshme që i kemi, saj përket rreth e programeve edukative arsimore që i vojna si qender këto në qytetin tonë. Faleminderit shumë. Atëherë, si u ka ardhur ideja për me hap një shkollë tënde private, pasi që të gjithë ne që të njohim ty e dim për kushtimin që e ke të mësimdhënjes dhe sa ju keni punuar me mësimdhënje me shumë fëmijë. Atëherë, normalisht tash 2 vite po bëhen që është qendra edukative arsimore Future School, nuk kemi ende kështu shkollë private, mirë po unë jam dalë si ndim, ne jemi dalë si ndim faktikisht e shkollës shtetërore. Tash e 13 vite përvojt në institucionin ndryshme, qoftë private, qoftë publike, gjithmonë të po, të mësu, të i po qa mangësit tona në përgjithsit sistemi publiko arsimor. Kom ardh me idejnë që mi ndalë letësim edhe për në vetë një të nko, mirë po edhe shkollat qytetit duke ofru qëndrimin ditor si risi. Sepse me kurse kemi operu edhe maherët, vite maherët, dhe me thonë para 4 viteve, 5 vite, me kurse të fusham ndryshme qohë mësim plëcus. Mirë po që ka qenë me nevojshmja është për prindrit e rinjë edhe për gjitha ta që jënë në punë edhe nuk ka se kush kujdeset për fëmijët, ose ajo që kemi vrejt, vazhdimisht atë ndikimi te për ti teknologjikës të fëmijët, fëmijët e fillojnë mësime në orët e pas ditës, dhe me thonë ora 1, dhe risa dhe ora 1, fëmijën nga ora 8 dhe në ora 1, dhe me thonë ju ekspozot jashtë zakonisht teknologjisë, ose është në rrugë, ose duke bërë veprime, nuk janë në kontrol prindror. Kështu që ne kemi dalë me këta që mi ndihmu, edhe tashe 2 vite si që potencove, prindrit janë jashtë zakonisht kënaqur, edhe vetë se poshtohet edhe numri i të interesuarve, po normalisht pa përkrahjen e stafit, nuk ja keshëm dalë, e kam një staf fatmirësisht mrekullueshëm, jemi një staf i madhë me 15 mësimdhënëse, gjitha janë treja me potencial, me energji, e kemi mbrapa edhe profesor dr. Sabri Tahiri, i cili është edhe poshtu, edhe vjerë e jenë, që edhe në familje vazhdojnë kjo pjesa tjetër e punës, me diskutime, me ide, projekte, kështu që fati madhë që jemi bashkë, do me thonë me ta. Gjithmonë të mendu për të mirën e fëmijëve dhe të ardhmës në vendin tonë. Po, sigurisht, ky qëndrimi ditor këtu, çka përfshin, çka përmban ju në Future School? Qëndrimi ditor, pasi vetë quhet qëndrim ditor, fëmijët vinë, domethënë para orës 8, jemi të hapur në 7:30 mëngjesit, përveç shujtave të ushqimit mëngjes dhe drekë, fëmijët e kanë kohën e detyrave caktuar që i përfundojnë detyrat e shtëpisë. Nën monitorimin e mësuesve, do me thonë mësuesit i monitorojnë, nëse ka nevoj për sharim e shtes, ju ndimojnë fëmijëve, pas ta e kanë kohën e lirë, si gjithmonë gjithë ditë për kujdesemi që me pas një kohë lirë, një hapsirë, që edhe ata me pushu, me undi edhe në syshpe, dhe peshen edhe hapsirat janë, i kemi akomodu, që ofë disa kauqa që me di vetën të aman shpe dhe shkollë njëjtë në kohë, kështu që koha ju shkon shpejt me të vërtetë nga njëherë këtu befason, erdh koha me shku në shkollën tjetër, ju shkon shpejt se e kemi me agendë programe, fillojnë me ushtrimet mëngjesit, mëngjes, ngrënie, detyrat, pastaj aktivitete jashtëkurrikulare gjithmonë, qoftë për shembull në ndonjë yoga lesson, kemi filluar edhe me ato, kemi musafir shpesh, po i kemi edhe vizita që i bëjmë jashtë, edukatën fizike po ashtu mundohemi që me mbajtë mirë relaksu fëmijët kur është koha e mirë. Mësim plëcus, nëse e shohim që ka fëmija nevoj ekstra jashtë detyrat shtëpis, e ofrojmë edhe mësimin plëcus në klasa tjera, kurse gjus anglezet, matematikës me profesorin Sabre, fizik, kimi, dhe me thonë një lëmi ndryshme që krejta faktikisht që mundet me pas nevoj një fëmi në sistemin arsimoj. Unë e pata po apa ka shumë se që ka ofron, po për që ofron ka shumë, nuk pas ka më qenë dhe shumë e informuar se shumë mirë edhe kur bëhet edhe kjo përzirja e mësimeve me pjesën praktike, është diçka shumë e nevojshme për nxënësit që janë duke jetuar në Gjilan. Tash desha edhe me të pyet për nxënësit se sa ata po ndihen përkushtuar me tërë këto kushte që ju i ofroni
si shkollë ndihmë së përveçuaj, ashtu, për ata. Faleminderit. Normalisht edhe prindrit lehtësimin më të madhe kanë, që një besim jashtëzakonisht madh dhe lehtësim një të go, po edhe fëmijët janë me shumë qavin, ka pas edhe fëmijë, sidomos klasat para që kanë pas shumë telashe me fillu mësimin në klasë para, na me ndihmën e psikologës kemi arritë edhe që ato pjesëmi, se kemi edhe një psikologë të angazhuar, kështu që me ndihmën e psikologës kanë arritë që me fitu një besim që duan me shku në shkollë, kanë shoqëri, mu socializu, me mësu, se mësimi është ai që është rruga drejt suksesit, po fëmi ndohen një zakonisht noqën, të thashtë edhe më herët, kër i vjen kua për me shku në shkollë, thotë, wow, sa shpejtë se knoqen këto. A keni pas vështërsi për me ja fillu komplet kësaj shkolle, a mundesh me na ndoa pak a shumë eksperiencat qoftë dhe eksperiencat me mësimdhënës që i keni pasë në përzgjedhjen e tyre, po qoftë dhe me nxënësit e tjerë? Tashun, normalisht tek mësimdhënësit, tek nxënësit nuk e kisha fillu, po vështërsi që kanë qenë si gjithmonë në shtetin tonë, është kogja vështirë me startu diqka, pas një përkroje, fatkeqësisht, nga një institucion ma dje dhe bankat kanë ndodhë që më kanë refuzu për kredi, për me startu një gjatë tilë, po une asë njëherë nuk jo më dërzu se njëthë dhe një fëmi edhe kështu jashta që nuk dërzona kur, diçka që e kam qefë edhe ambicje e realizoj, mendimin e familjes, dhe me thonë kemi arrit me jadal, faktikisht këto banka që i sheni, këto janë vishë të punu me pak se janë banka që 30 vite më herët i ka përdor virim kur ka punu edhe ai me kurset të ndryshme. Dhe me thonë me pak renovime dhe ndryshime, normalisht me investime tjera, ja kemi dalë që ta funksionalizojmë. E kom pas shumë sfit, personalisht së dhe mës vitin e parë, për shkak që ka qenë mungesë edhe kuzhina, po tuk e pa edhe kërkesën edhe numre, krahas numre të rritjes, e kemi investu, e kemi regullu dhe salën e granjes, edhe kuzhinën, klimatizimin, krejta, edhe që shpesheni kemi edhe smart boardat, se tash jemi në shekullin 21, edhe me punu hala me tabela me shkëmës për me sharu dhe tyra e me bo, është pak e mërzeqme dhe monoton dhe pak kapshme për fëmijon, kështë që kemi investu dhe në tabela digitale, që sa ma atraktive, sa ma tleta me ju bo. Për staff nuk e kemi pas të lashe, se kemi punu dhe maherën në qendrat të tjera, kështë që kemi qenë paka shumë staff i njej, veç se kemi kërku, normalisht është po me kërku konkurse, jo apë me hapsiren për praktikë, reflektim për dy anët, si për neve, si për personin që vjen e ndjek, po ju thashe dhe maherët, stafin jemi jashtëzakonisht mirë, jemi të përkushtum, edhe nuk për kemi këto sfida. Tek fëmijët, do shta ndo njëherë, po mundomi disa regula, bazë, disa shprehi, së do mës të këta matë vegjlit, që e kemi ndikimin matë madhë, këse po kemi dëshirë që qaj që na vjen prej parashkollorit këto, edhe kam u rritë dërin klasë 5 të kena me përcjell, me kriju një mentalitet të ri si shoqërinë përgjithësi. Po? Po, e kemi përkrahjen e prindërve, se kur na besoj, normalisht edhe ata janë prapa neve në program. Pikërisht, kjo është edhe më e rëndësishmja. A keni pasur përkrahje prej organizatave, ndoshta qoftë vendit tonë, qoftë dhe jashtë vendit, për të paktën për diçka të vogël, po që për shkollën është e madhe? Për neve, fatkeqësisht është prej shtetit tonë jo, mirë po nga këfori Amerikan, i kam bëhë ftesë me 4 korek, kemi organizu dhe kampet verore, i kam ftu që ta festojnë pavarësin Amerikës me neve, si shajnë nderimi për gjithë kontributin e tyre. Edhe për ja të regoja historinë dhe pompësnin, janë do shumë, kam lënë shumë bresa edhe nga i takem ata kanë vazhdu edhe me më përkro me ligjërata ndryshme me aktivitete, ma dhe më kanë siguru dhe donacione me libra për fëmijë, dhe me thonë me libra ndryshëm, dhe me thonë kjo është në bështetja e vetë me që kemi pas, prej institucione ose organizatat tjera fatkeqësisht jo, mirë po, pse jo, është fillimi ende edhe do mundemi me ulumtu edhe me bo edhe ma shumë. Po, me tjerë, pesan, kisha do është pak edhe me po e shkollën, po dhe mjë të regu bashkëshëtarëve tonë, se si duket brenda dhe future school dhe qka ka ajo, diqka pak më dveçantë. Okej, pa me rakë. Atëherë, këtu ku jemi është qëndrimi ditorë, do me thonë klasat pasi që janë klasa 1 dhe rinë 5-ën, i klasifikojmë. Kemi sala të ndryshme, kjo është sala e madhe për klasën e 2-të dhe klasën e 3-të, sepse numre është me i madhin zanzve. Kjo pjesa që e shihni këtu, për shambulli kemi dosje që i rojmë për se cilin zanzë, cilin zanzë që është e kaqëruar, të gjithë nëzënëse të shëndrimit ture marim pakon që i lojnë gjitha punimet e tyne edhe gjithmonë e kanë pletore të shtes i kërkojmë për mi pas extra për future school,
Do me thonë, donacionet të ndryshme që kemi pas me libra, është biblioteka e pasër. Pasta i kemi ato disa hapsira mini për më relaksu fëmijët. E kemi klasën tjetër. Këtë klasë, në këtë hapsire, majnë mësimin klasa e parë, do me thonë ku zhvillohen detyra. Edhe këtu janë të pajisura me smartboard, po të njëjtë në kohë dhe tabelat me markera po. Që me klasën e që edhe të pak të nënë nëse është smartboard me pasë një tjetër me praktiku shkrimin. Pa tjetër bashkë, mos me harru pësë të manë. E kemi edhe klasën tjetër, hapsira tjetër, kjo kryesisht për kurse. Kur okay. Djetën kurset shtesë ose diqka, ose ndo njëherë ka nevoj të kosh disa fmi në njërë individuale me i trajtu, i marim, kalujnë kënenaj. E kemi një pamjet bukur, këtë bashkë qendrës të shkollës të gjallë që stënde kujerit. Përveç kursi gjuhës angleza, keni edhe të gjuhëve të tjera? Gjuha në Gjermane, mirë po aktualisht i kemi në pushim profesoreshat, janë pauzë. Këtu i kemi edhe dhomën e ngranjes. Fëmije dhe me thonë vinë special të pjesa, ta është unë e di, unë e tregova sfida që i kom pas dhe me thonë krejt vetë, është ka gjashtirë me bo dhe me bo në e tem shumë atë madhë. Mirë po, na krahas këtyre kushteve që i ofrojmë, qmime ne kemi jashtëzakonisht të përballueshëm për prindrit, është kogja i olët edhe është i përballueshëm për ta, është pjesa kuzhinës, tualetet janë të ndara, i kemi tri hyrje faktikisht, tri hyrja, kjo është hyrja nxënësat që vinë vetëm për kurse, nxënësat që vinë vetëm për kurse, mënyrë që mos të ngatruhen me këta qëndrimit dhe tërë. I kemi edhe andej hapsirat, janë edhe poshtë, të zyrën e kemi të pjesën administrative, dhe me thonë anën poshtë, që ma pas ma letë edhe prindrit për interesime pagesa, edhe qëndrimin ditor për grupet e dvegjele. E kemi në hapsirën poshtë, mundemi mi po edhe ato pas pak në së gjeni me një. Po, na, synimet janë që me urejtë edhe mu përmisu krasë dhe kushteve dhe infrastrukturës. Ashtu kështu kjo po duket shumë te për bukur dhe kras më rëstis që po e lo parkonash. Për shambull të ashtu kemi edhe punimet të ndryshme, epopeja u që kësë që ka qenë, mundu me pak që mos me haruat zhvillimin e identitetit, edhe historinë e vendit, mos me haru, me disa punimet të thjeshta, me vizita që i boj, me dokumentora që shikojnë, gjdo muj që ka është karakteristik, do me thonë, ja ekspozojmë punimet e fëmijëve, e që i bojnë me me punime ndryshme. E kemi edhe klasën tjetër shtesë. Këtu i kemi edhe ditë lindjet. Janë punime kreative që bëhen zakonisht nën përkujdesin e mësuseve, po i angazhojmë krejtë fëmijët që me bëhen diçka pak vepra më fundore. Edhe këto normalisht ditë lindjet kush i ka, i ka në pak një trajtim më special atë ditën e veçantë. Edhe hapësira tjetër shtesë. Edhe vlenë cikët që kemi hapësirën në monitorim të kamerave. Për shkak që fëmit edhe ne kalojnë pjesën gjysmën e ditës, faktikisht e ne edhe për çdo rast, për gjithçka, për siguri, janë edhe kamera të kyçuna. Edhe prindrit mund të kenë qasje sipas interesimit të tyre. Kto është hapësira për mësuese? Normalisht është Friday, është e premtja, edhe mësuesit si gjithmonë kanë dosje punime detyra. E është pak më atë. Isha të të thënë se kur po e shoh komplet klasët dhe mënyrën se qysh janë të vendosra punimet, aktivitetet që i bani, po më nga më pak edhe në profesionim së sësë. Këtë Alisa na duhet. Pak edhe kjo një hapsire, kjo prej një hapsire të madhe, na mundu me improvizu dhe këto, që të pak të në kur t'indojnë anë e ushtrima dhe qëka më simbonë se t'ja angazhojnë. Edhe toalete, dhe me thonë toalete kemi janë të ndara për gjinë femrore, mashkullore, janë edhe poshtë hapsira tjetër, të lapin, se se cili fëmijë vjen i pajisur me pandufe, taman është faktikisht, unë e që i qerdhe, po për të rritër. Për të rritër, po. Qerdhe për fillores, faktikisht. Dhe pes këto, unë përshër gjithë shka që i nevojitet një fëmijë për me pas para vetës edhe nuk i nevojitet asgjë tjetër për vetë se me mësu edhe mu eduku e mu arsimu, kështu që kushtët janë te për të mira, po fillimisht... Duke i krasu me të shtetit, për shkojnë atë në marrë shtusht. Po, pikërish për këto në du me të përgëzu ty, për shkak që e di se sa vullnet ki me punu, po njeri jo të e formu vetën, të e formu vetën, vjen me një nivel që bëndi qka jashtë zakonisht të mirë, edhe ka rritë me bu këtë sen, që kërështë edhe ndështë atë arsua që kom do është dhe më taku edhe me po për një mes se qka është në vërtet. Falimderit shumë, pasi që unë thashe dhe njihmi me të vërtet, kjo
është veç fillim, unë e quaj këto veç fillim, ato që ka jemi të i mendu dhe matutje, që ka është e mira është që na ta shetutje, e kemi edhe një marveshje me shkollën në Amerikë, është një shkollë private në Amerikë, e cila na ka ofru partneritet edhe mbështetje, jemi duke i punuar edhe kurikulat me i punu bashkaresht, që të marim edhe modele nga Amerika, modele arsimore, edhe aktivitete që kanë vendodhë shumë të mira në të ardhmen, në qytetin tonë. Gjithmonë të mënu këtë gjilan me... Komunitetin me ngrit, pak. Komunitetin me ngrit edhe me ofru ma të mira, që shumë e nevojshme. Unë vetë i kom vajzat, kom vajzën 4 vjeqare, edhe vetë vajzën e kom të angazhume në programin e të më të veqilve. Unë harova me cekë përveç këtyre që ndrimi ditur se u kapëm të triturit, i kemi haru pak më të veqilve që janë baza. I kemi shumë fmi që nuk përshtate në orarët e gjata në përqirë, dhe përshamo pre orës 7:30 dheri në ora 4:05, edhe tu e po din që te lashe ka nevojt një të po për socializim, e kemi ofru programe në vish me 3:30, në ditje, vinë fëmijët, se përshamo ka dhe nana që jenë të lira, mirë po pse ju mës me isjel, pak me mësu, me socializu, edhe më mësu që kanë me shku me një shkollë, me një social edukativë arsimuar, me mësu disa regula bazë, kjo që e ofrujmë para ditën e mëngjes, për grupë moshën 4 edhe 5, ndërka që pas ditja vjen me parashkollorët 5 edhe 6. Se edhe parashkollorët në shkollat shtetit e kalojnë kohën 2:30. Do me thonë që është 2:30 pak, po të njëjtën kohë dhe sfidë për prindin që është punë. Kush me dërgu, kush me marë. Kjo që na e ofrojmë dhe qatë shërbim, edukatorja shkën, i merë fëmijët, vinë, i ushqejmë, edhe tani vazhdojmë me pjesën, ndërisa të vinë prind nga puna, i kanë në kujdesin tonë. Njerëzakonisht. Mund të mi pa edhe fëmijët aty, t'ja bojnë befasi, nëse tani i kemi aktualisht aty. Sot është fest, edhe dje, ka qenë edhe kur kemi fest, sa zakonisht pak. Edhe mi përqafë, ma shumë të. Përshëndetje! Përshëndetje, fami! Si jeni? Si keni kalu? Këto janë parashkollorët, tash këtë kohën janë pak sa të lodhur, i humdurimi që vinë e premte, plus edhe ora 3, që fillojnë që ndrit marë mi marë. Edhe këta kanë qenë edhe para pakisht në programin e pjesës shtetënorë. Edhe këtë e natë mundohme pak me ja u relaksu, atën me shku pak ma lehë, ta dhe mi kuftu, normalisht janë të mi. Unë të falenderoj shumë, me të vërtet të ishte knatësi fillimisht me diskutu me ty edhe me pa komplet shkollën, po qërshia ambitor të ishin edhe në zënësit e para shkollor me të ratë energji që këshin edhe pëse është të pramë të e kam pas një afdallshme. Unë të uroj suksese ty edhe gjitha mësuseve që jenë këto dhe shpresoj që kjo dhe që kam e shku të urrit. Falim dirës shumë Alisa dhe njëherë që po në ndimoni që kjo faktikisht është ndim për dhe me të regu punën që e vojmë edhe një farë promovime dhe një mbështetje. Falim dirës shumë edhe ju uroj shumë suksese edhe shëndet. Ju mirëpresim kurdo që dani me ardhë, dyrë të hapura janë. Falim dirët. Falim dirët. Atëherë me që të dashur, ishim këto të Future School, të bashku me drejtoreshën dhe mësusën Festa Shabani Tahiri. Unë juftoj të në ditëshni në të gjitha portalet si në Facebook, YouTube, TikTok, tek pyetja. Faleminderit shumë.